plot subjekte politike për zjedhet lokale, qytetarët nuk i kanë dëgjuar kur disa prej tyre. Nga vendet e rajonit Kosova pa dyshim mund të konsiderohet vendi me atë shumë subjekte politike sa emrat e tyre të liderve nuk i mbajnë në menda zvotuësit potencial. Lista e subjekteve politike për gjdo palë zgjedhje shërritet ose ndryshon. Disa marin pjesë në proceses gjedhore e disa jo. Qytetarët e Kosovës nuk arinti numrojnë as 20% dhe prej tyre, kurse për emrat e liderve ka nga qytetarë që nuk kanë dëgjuar kur se kush janë e si quhen shkrua Gazeta e Re. E në lidhje me këtë në anketën e realizuar nga ekipi Gazetës e Re me qytetarët e rastit në Prishtin, në pyetjen se a dini sa, sa parti politike du të marim pjesë në zgjedet lokale të 22 të të dhe sa prej tyre u adin e emrin, ata pa të reguar saksisht as numrin as emrat kanë thënë janë shumë. Sa për informim për zgjedhjet e 22 tetorit, të Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka certifikuar 91 subjekte politike, prej tyre një koalicion 35 parti politike, 30 iniciativa qytetare dhe 25 kandidat të pavarur për kryetar komune apo për kuvende komunale në komuna të ndryshme. Situata në terren tregon se qytetarët prej gjithë këtij numri të subjekteve politike ata përmendin veç disa prej tyre. Qytetarja Nergjivan e Bajramliçi përmend vetëm partitë si PDK, AKR, AK dhe Vetvendosje. Edhe Maqedonci, një tjetër qytetar, thotë se tani janë duke garuar shumë subjekte sipas tij as në kohën e Skënderbeut nuk ka pasur shumë qytetari Florim Kuleta vë theksin të ajo se nuk ka rëndësi sa partijan apo cilat qeverisin, për të më rëndësi është që të respektuon të drejta të punëtorve. Por ka edhe nga qytetarë që pa menduar të numri se sa janë gjykojnë edhe se kush mund të fitoj. Valon Simnica për posë partive si PDK, LDK, AK dhe Livizja vetë vendosje, nuk kanë shanse të vinë në shprejhje të tjera dhe të fitojnë. Ndërko i brejmë Vokshi thot se 38 komunave të Kosovës u kërën spëndojnë ka të shumë garuës nga partitë ndryshme. Analisti politik Fai Krasnici ka speguar se pse po kryon ka të shumë subjekte politike. Se pas ti, partit politike në Kosovë më shumë egzistojnë për të përfituar në mënyrë personale se sa për të punuar për të mirën e përgjithshme. Që është e kryimi të partive politike shqiptare duket të sa interesante dhe e qoditshme për faktin se shqiptarët janë rreth 7 milion në Balkan. Në Republikën e Kosovës me një popullësi 2 milion shqiptarët kemi mbi 50 parti, Partitë më të mëdha politike gjatë udhëheqjes me shtetin instaluan një sistem apo një mori sistemesh që nuk përkojnë shumë me kohën dhe as me rregullat demokratike. Edhe pse partitë politike luajnë rol qenësor në zhvillimin e demokracisë, janë një u në mes shtetit dhe shoqëris përvoja voja në të se në vendin tonë partit përthuaj se më shumë ekzistojnë për të përfituar se sa për të punuar për të mirën e përgjithshme, është shprehu Krasniqi për mediumin ton. Tutja i ka thënë se partit politike në Kosovë përveç se na emra asgjë tjetër nuk i dallon. Sipas tij këto parti e kanë synim ardhin në pushtet në mënyrë që të jenë më afër paras për ta pasur më lehtë keçpërdorimin. Partit politike në Kosovë përveç se në emra diçka tjetër nuk i dalon. Të gjitha për synim e kanë ardhur në pushtet në mënyrë që të janë më afër parasë dhe për të pasur më të lehtë mundësinë e keq përdorimit. Të paktën kështu ishte deri më sot. Ato nuk kanë demokracitë branch më se pari e lërë më të jenë demokratike dhe të shihen të tilla nga opinioni i gjerë. Brenda vetë subjektit janë dy apo më shumë fraksione, gjë që i bën jo transparente edhe mosbesuese. Kjo është vetëm njëra nga arsyet që qytetarët nuk e gjejnë mundin të dalin në votime sepse i kishin kuptuar shumë mirë qëllimet dhe interesat e tyre. Kjo çeverisja, korrupsioni, krimi i organizuar, kapja e shtetit dhe synimi i njerëzve për të ardhur në pushtet në mënyrë që të jenë më afër parazë dhe për të pasur më të lehtë mundësinë e këtë përdorimit janë arsyet e krimit të atë shumë partive politike, sepse është do njeri për meso ardhjes në pushtet, e shemë mundësin e pasurimit personal dhe jo të ndryshoj diçka për të mirën e shtetit dhe qytetarëve të këtij vendi ka potencuar Krasniqi. Krasniqi mendon se fenomeni i shumë partive do të ndryshojë duke e bërë çkapjen e shtetit dhe sundimin e ligjit automatikisht do të eliminonte shumicën e partive politike tek ne. Çkapja e shtetit dhe sundimi i ligjit automatikisht do të eliminonte shumicën e partive politike tek ne, ashtu siç është në shtetet e zhvilluara që nuk ka më shumë se 5-6 parti sepse keqpërdorimi i shtetit do të jetë minimal dhe shumë e njerëzve nuk e shohin si interes ky që në politik ka përfunduar Krasniçi. Duhet të presim 22 tetorin, të të shohim se a do të jenë të suksesshme këto 91 subjekte politike apo disa kanë kandiduar sa për të bërë numër